Idrisi, paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të, ishte një profet. Disa nga dietarët mendojnë se ka qenë profeti dytë pas Ademit, alayhis salam, dhe disa mendojnë se ka qenë i treti. Allahu e di më mirë. Profeti Muhammed, paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të, ka thënë, Idrisi ishte një profet, dhe ai ishte njeriu i parë i cili ka shkruajtur. Pra, para Idrisit, njerëzit nuk dinin të shkruanin. Abdullah ibn Abbas e përshkruan Idrisin alayhis salam si një njeri të gjatë, të pashëm dhe të qetë. Ai kishte një mjekër të plot dhe fliste shumë qartë dhe me qetësi. Kur ecte, e ulte shikimin dhe vështronte tokën. Idrisi alayhis salam ishte një person i rregullt. Ai fliste vetëm kur ishte e nevojshme. Meditonte shumë. Ai erdhi si profet, jo që të ndalonte shirkun, por që të ndalonte dhe të thërriste njerëzit të largoheshin nga korrupsioni, të cilin njerëzit e asaj kohe e dinin shumë mirë që ishte diçka e gabuar, por përsëri e vepronin. Erdhi që t'i largonte nga dëshirat e errëta të tyre, si zinaja dhe vrasja e të tjerëve. Idrisi, paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të, ishte njeriu i parë i cili luftoi ushtarakisht kundër padrejtësisë dhe për të mbrojtur të pafajshmit. Kur ai pa përhapjen e korrupsionit, sidomos mes njerëzve të popullit të tij, ai deklaroi luftë kundër njerëzve të korruptuar. Idrisi alayhis salam përgatiti një ushtrim me kalorës dhe këmbësor për të luftuar kundër njerëzve të korruptuar, dhe Allahu i dha fitore në ushtrisë së tij. Për këtë vepër që ai bëri, Allahu i lartë madhëruar i shpalli atij se do t'i japë Idrisit alayhis salam shpërblimin e të gjithë veprave të mira që do të bëjnë njerëzit pas tij çdo ditë. Allahu i tha Idrisit alayhis salam: "Nga ata të cilët të kanë ndjekur ty, të gjithë ata që bëjnë një vepër të mirë, në fund të ditës, ti do të marrësh shpërblim të dyfishuar, si ai person që ka bërë veprën e mirë." Kjo e bëri Idrisin, paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të, shumë të lumtur. Kur ai e parandjeu se po i afrohej vdekja, ai i tha një prej engjëjve me të cilët komunikonte shpesh: "Allahu më ka premtuar mua këtë shpërblim, dhe unë dua që të grumbulloj sa më shumë prej këtij shpërblimi para se të largohem prej kësaj bote. Prandaj, të kërkoj që të flasësh me ëngjëllin e vdekjes dhe ta pyesësh atë që të më japë më shumë afat për të jetuar." Pra Idrisi donte që të jetonte më gjatë, që të merrte sa më shumë shpërblime. Kështu që engjëlli e mori atë me vete dhe shkoi drejt dyerve të parajsës. Kur ishte në qiellin e katërt, takoi ëngjëllin e vdekjes dhe e pyeti: "Ëngjëlli i vdekjes, tha, ku është Idrisi?" Ëngjëlli tjetër i tha: "Ai është në krahët e mi." Ëngjëlli i vdekjes i tha: "Sa interesante, mua mu lajmërua që të merrja shpirtin e tij në qiellin e katërt, dhe mendoja vazhdimisht se si mund ta merrja shpirtin e tij këtu, kur ai jeton në tokë." Kështu që ai ja mori shpirtin kur Idrisi, paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të, gjendej në qiellin e katërt. Në një hadith të saktë transmetuar nga Buhariu, thuhet se kur profeti Muhammed alayhis salam u ngjit në Miraç, takoi Idrisin alayhis salam në qiellin e katërt. Kto janë ato që ne dim për Idrisin, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të? Prandaj, shumë prej dietarëve thonë se kur Allahu thotë se ne lartësuam Idrisin, tregon se e ka lartësuar si person shpirtërisht, por edhe fizikisht, ku në qiellin e katërt vendosi që ai të ndërronte jetë. Pas vdekjes së Idrisit alayhis salam, korrupsioni filloi të përhapej sërish.